Asnjë prej kryetarëve të Bashkisë së Djathta nuk do dal nga zyrat për të lejuar fituesit e 30 qershorit të marrin detyrën. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spahu shpjegon se 30 qershori nuk ishte një datë zgjedhjesh e çdo rezultat i dal nga ky proces është nul. Për këtë arsye opozita nuk i njeh kryetarët të rinj të bashkive. Por pavarësisht kësaj, në ditët në vijim nuk do të jetë Partia Demokratike në vijin e parë të aksionit, por qytetarët. Kryetarët e bashkive kanë shprehur vullnetin politik që mos i lënë këto zyra sa kohë nuk janë organizuar zgjedhjet lira të ndershme, ku qytetarët përcaktojnë me votën e tyre se nga cilët duan që të qeverisen. Kështu që është në vullnetin e qytetarëve që të veprojnë si ata e shohin të arsyeshëm. Ne si forcë politike do të mbështesim qytetarët në qëndrimet e tyre. Paralelisht me zhvillimet në Bashkitë Djathtë, opozita do të vazhdojë betejën për zgjedhjet lira të ndershme, duke u përpjekur veçanërisht të ndërgjegjësojë qytetarët e faktorin ndërkombëtar se 30 qershori nuk përmbushi asnjë standard. Fokusi ynë kryesor do të vazhdojë të ngelet betejë për zgjedhjet lira të ndershme. Madje edhe kjo periudhë e cila nuk është një periudhë e zakonshme për shkak të pushimeve temperaturave të larta, Partia Demokratike do të vazhdojë aksionin e saj me forma nga më të ndryshmet për këtë qëllim, ku nuk përjashtohen edhe protestat. Ndërkaq po do të vazhdojë të mbështesë edhe kauzat rëndësishme për qytetarët, siç është teatri kombëtar. Qytetarët në shumicë nuk duan që teatri të prishet, por të restaurohet dhe të ngelet si një objekt i trashëgimisë sonë historike, kulturore, që nga koha e krijimit të Tiranës kryeqytet. Nga sot kryetarët e rinj të bashkive kanë nisur procesin e marrjes së detyrës, por në 27 bashki që deri më tani janë drejtuar nga opozita, pritet që ky proces të mos jetë i thjeshtë, pasi të gjithë kanë bërë të qartë se nuk do të dalin nga zyrat.